Në zyrat e qandrës studenture u paraqit edhe këtë pramt. E arsyea prezencës së tij aty ishte se pozitën që mbante për më shumë se një dekadë si drejtar, do t'ja dorëzonte dikujt tjetër. Drejtori i ri e azyrtar të Ministrisë së Arsimit nuk u paraqitën në kohën që e paralajmëruan. Por nga aty ish drejtori qendrës së studentëve, Fatmir Sfishta, doli para mediave të tregoj versionin e tij rreth shkarkimit. Ky vendim pak a shumë thotë që të shkarkohen për arsye që më kanë shpallë të palishëm një aktemrim që më kalëshuam mua nga sekretari i përgjeshëm i Ministrisë Arsimit në një kohë caktuar. Vendimin e ministrës Nagovci po e shet të palishëm, prandaj Sfishta paralajmëroi masa ndaj saj. Sa i përket vendimit ministrës Nagovci për shkarkimit tim, unë mendoj dhe besoj që ky vendim është s'ka ishmërisht i palishëm dhe do të sfidoj me gjitha mjetet juridike që kam në dispozicion. Edhe dorëzimin e detyrës tek drejtori i ri, Sfishta thot se do ta bëj vetëm nëse ja lejon ligji. Përveç Sfishtës, Ministria e Arsimit mori vendim që ta shkarkoj edhe drejtorin e përgjithshëm të Inspektoratit të Arsimit, Dëfrim Gashi, si dhe drejtorin e Institutit Pedagogjik të Kosovës, Nezir Qoçajn.